Nëse Rama do ta kishte seriozisht çështjen për të ndihmuar shqiptarët, nuk do duhet i fuste ata në sherr, qira dhënës, qira marrës. E dini se si po përfundon kjo histori? Keni informacione nga terreni? Nuk po zbatohet fare kjo normë. Në rast se kryeministri Rama do donte të ndihmonte shqiptarët, t'ia jepte paratë në dorë, paratë e qiras. Në rast ai do donte të ndihmonte shqiptarët, të ndiqte shembullin e atij që ka për zemër, pra në Beograd, që i dha nga 100 euro çdo qytetarit vet në Serbi. Se me Greqinë s'po krahasohemi se ata paguajnë nga 800 euro, ose s'dua të shkoj për te Atlantikut që paguajnë nga 1200 dollar dhe 600 dollar për fëmijët. Pra këto janë faktet. Ose në rast se ky do e kishte seriozisht, të bënte atë që ka në dorë, të falte faturat e ujit dhe dritave për muajin mars dhe prill, por këtë nuk e bëri. Për çështjen e shtyrjes kredive në banka, sigurisht që gënjeu. Atëherë çfarë ka bërë ky njeri? Sa janë njerëzit që kanë përfituar nga paga e luftës që ky po na e shet në treg? Atëherë me premtime boshe nuk mund të vazhdohet, ha? Sepse kjo histori do të vazhdojë edhe më gjatë. Atëherë do të kemi thyrjen e karantinës, do të kemi vjedhjen vazhdim, apo jo? Mund të kemi edhe zi buke, larg qoftë.